Futbolli shqiptar në zi, pas ditën e kësaj të premte, është ndarë nga jeta në moshën 78 vjeçare legjenda Fatmir Frashëri. Në karrierën e tij të lavdishme, Frashëri ka luajtur si mbrojtës me skuadrën e 17 nëntorit e viteve 60, e më pas u transferua për dy sezone tek skuadra rivale e Partizanit, për të kaluar sërish tek Tirana në vitin 1964 deri në vitin 1972, kur përfundoi karrierën. Legjenda e futbollit shqiptar ka fituar gjithsej 6 tituj kampion, 4 me skuadrën e Tiranës dhe 2 me Partizanin. Një nga kolosët e futbollit shqiptar përfaqësoi ngjyrat e kombëtares për 7 vite me radhë, duke regjistruar 12 prezenca. Pasi mbylli aventurën si futbollist, Frashëri ju përkushtua rolit të trajnerit. Në 4 periudha të ndryshme drejtoi skuadrën e tij të zemrës, Tiranën, ndërkohë që aventurën si trajner e vazhdoi edhe tek Besa, Naftotari dhe Dinamo, ku arriti të fitonte një titull kampion. Historia do të mbajë mend legjendën shqiptare për sfidat në derbin e kryeqytetit kundër Panajot Panos, dy prej futbollistëve më të dalluar në atë periudhë. Ishmbrojtësi është vlerësuar me tituj mjeshtër i madh dhe mjeshtër i merituar.